Bashkia e Tiranës ka vendosur të kthejë fëmijët dhe të rinj drejt sportit dhe për këtë ka ndërmarrë disa aktivitete për të gjallëruar jetën sportive në kryeqytet. Për këtë arsye dhe me rastin e festave të fund vitit, janë organizuar një sër aktivitete sportive për fëmijët. 600 fëmijë ka arritur të mbledhë aktiviteti Jeto me Sportin i Bashkisë së Kryeqytetit, duke sjellë këtë grup mosh më afër sportit. Nevila Xhindi, nën kryetare e bashkisë, ka ndjekur nga afër këtë aktivitet, duke premtuar se ngjarje të tilla do të jenë edhe më të shpeshta. Bashkia e Tiranës, përveç se shumë aktiviteteve kulturore, ka në qendër sportin. Dhe unë jam shumë e gëzuar që jam këtu mes jush. Sot janë 600 fëmijë dhe bën aktivitete në basketbol, në volejboll, në artet marciale, në aerobi, në dancing sportiv. Ndërkohë që Bashkia e Tiranës me rastin e festave do të organizojë edhe disa aktivitete të tjera për të kulmuar natën e ndrimit të viteve, ku parashikohet një spektakël me koncerte dhe fishek zjarre.